Partia Demokratike në Tiranë me bllokimin e rrugëve, pastaj momenti i rikthimit në seli të liderit Berisha pas gati një viti në arrest shtëpie. Çfarë momenti është ky dhe pastaj flasim për çfarë vjen më pas. Janë 5 muaj që na ndajnë nga zgjedhjet e përgjithshme. Fillimisht për sa i përket protestës, edhe një herë opozita vërtetoi që sot është shumicë absolute, është gjithë pushteti mendonte që ishte e pamundur ajo protestë. Për shiktu edhe analistët e pavarur qeverisë, mendonin që ishte një protestë e pamundur, shikonin do të ishte një protestë e dështuar, ndërkohë u vërtetua krete kundërta. Dhe falë sakrificës të atyre mira qytetarëve, ne arritëm të vërtetojmë edhe një herë, edhe Edi Ramës dhe çdo njeriu tjetër që kishte ndonjë pikpyetje, që tallavaja mbaroi. Tani jemi drejt një finalizimi të aksionit opozitar. Liria e liderit opozitës, gjithashtu, s'ka diskutim që jep frymë, jep forcë, është një ditë e mbarë dhe e mirë për çdo njeri që donte demokracinë, dhe ishte një ditë e zezë për çdo trafikant dhe për çdo narkopushtetar, ishte ditë e zezë për narkoshtetin në tërësi. Çfarë vjen këtë etutje është përballja epike me një opozitë tani më të bashkuar, më të fortë dhe tetë të qartë, e cila përpos përballjes me pushtetin kanë çantën e saj edhe programin që do ta nxjerrë vendin nga ekonomia katastrofike ku e ka degraduar Edi Rama.